E ti pse them të kthehet? Aq e patje e mbylli me Megi. Aq me Megi, nuk do të jetën mbas Megit. Dashuri të përjeshme. E para dhe e fundit. Ndërkohë ti sigurisht ke angazhime dhe shumë angazhime, por ndërkohë nga ana tjetër ato kemi një Dancing with the Stars 2 edhe mbi të gjitha ato jesh ti aty. Patjetër, do ketë se zbën një Dancing with the Stars 2. Unë do jem pjesë e jurisë këtë vit. Ekskluzive. Ka dalë shmarë, po, ka dalë njoftimi, kështu që është surprizë kur fillon, vetëm kaq mund të them për momentin. Po ja afrohemi? Edhe pak, mbas pushimeve. Po ndonjë emër personazhi. Un kam takuar ai shumë sa më thonë që ej, do jem këtë vit ke dancin, ore të gjithë të mund jeni ke dancin. O, këta të vendin? Po më mbajnë, po fillojnë që tani këto furçet. Okej, mirë. Do kemi shumë djema për vajta? Janë të barabartë. Edhe djemë dhe vajzat duhen në numëri para partë, besoj. Falenderojmë. Gjithashtu, falenderojmë.